Edhe nga mëngjesi, por edhe në Facebook gjatë ditës së djeshme. Sot është mbushur 138 vjet nga lidhja e Prizrenit, apo siç është quajtur edhe lidhja shqiptare, organizata politike edhe ushtarake, cilën e thirrën patriotët, intelektualët shqiptar të asaj kohe. Me neve për të biseduar për këtë çështje është ish deputeti i kuvendit të Kosovës nga përbërja që pa të shpallur pavarësinë e Kosovës, zoti Driton Tali. Driton, faleminderit shumë që gjetë ku marrë, me gjithë se opinioni që të njohin ty si politikan, si deputet, me shkrimet të tua edhe me komentet edhe në media, por edhe në rrjetet sociale, je shumë involvuar edhe me çështje nga historia, sidomos nga që ka të bëjë me përfitimin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Çka është lidhja e Prizrenit? Sfari, mirë mëngjes, po dinë se do të kam merr me këshillën, çka çto po. Mirë mëngjes. Përshëndetje të gjithëve që na përcjellin. Po historia ka thënë vetëm. Tashmë nuk kem të bëjmë me lidhjen e Prizrenit sigurisht si eveniment historik, por është më shumë politik. Pra po politizohet për qëllime të caktuara të grupeve të ndryshme, sidomos janë të aktiv në këtë pikë, por edhe në pika tjera, islamistët edhe neo-otomanistët. Dhe mundohen duke përdor të ashtu quajturën shkollën anal të historisë që copa ta nxjerrin atë ngjarje dhe ta interpretojnë sipas kuteve të tyre politike. Pra, nuk kem të bëjmë me lidhjen e Prizrenit si çështje historike, sepse historianët e kanë thënë. Pra, ne gjithë, kushdo që ka lexu pak për këtë çështje nga historia, dinë se s'ka mbet asgjë që të zbulohet, historianët e kanë kry punën e vetë, qoftë pra me Kararmanën, qoftë me ato më pastaj që dalin në revistën e Sami Frashit, tërgjimenti Shark, apo përkëthyjesi i Orientit. Prandaj, historianët e kanë kry duat të them këtë punë, e na kanë bërë neve që ta diskutojmë, dhe është çështje politike, pra secili që ka interes. Do të thonë, nga aspekti historik dihet kush ka marrë pjesë, ku u mbajt, por tash debatet janë për shembull siç e thati nga aspekti islamik, dikush e interpreton këtë se duke u bazuar në disa prej pikave të lidhjes shqiptare Prizrenit, se në fakt aty u thonë që gjuha zyrtare e asaj autonomie do të jetë osmanishtja, do të jetë sheriati. Prandaj, a ka qenë edhe me të vërtet islamiste lidhja Prizrenit? Po shiko, ne duhet të kthehemi pak në atë periudhë dhe nuk mund të nxirret dhe të interpretohet nga këndë vështrimi sot. Pra, ne duhet të futemi në atë periudhë kohore, për asë sa kemi informata, dhe ajo periudhë kohore është ndriquar, tash s'ka mbet asgjë për të pothuaj se për të zbuluar gjithë shka ne dim, qovë nga historia jonë, qovë nga historia e popujve të Balkanit, fëshinja, po edhe nga historia evropiane. Ne dim se pas luftës ruso-turke, Turqia u detyrua që ta njohë të drejtat e popujve në realitet të cilat i kishte në sundim, dhe po flasë për Bugart, pra Bugaria, që duhet pak të nalemi edhe, këtu të analizojmë, Bugaria me në vidin 1878 e fiton autonominë e saj. Bile fiton edhe vazalitetin, me gjithate për nalemi të autonomia. Ate që shqiptarët e kërkonin, populli vla turk, apo osman, si që tentojnë disa, ta interpretojnë e refuzuan. Edhe që ka ndodhë? Nga 1878, kur plasin luftat balkanike, për shkak se bulgarët i pët kohë që të organizohen si shtetë, duke pas pra administratën e vete, në sigurimin e vete, policinë, ushtrinë e tjera, pra këto institucione shtetërora ta gradualisht indërtojnë, dhe në luftën balkanike, në vitin 1912, dalin si fuqi rajonale. Gjersa ne, për shkak se na u mohua e drejta për autonomi,
bile të kërkesat e lidhjes së Prizrenit, flas edhe me atë kërkesën e dytë, pra jo veç me Kararmanin. Si rezultat i saj, ne u pushtuam, u coptuam edhe sot asaj dite i vuajm pra vendimet e 1878-s. Po, do me thonë, kë populli vlo turk ja lejoj në njëtin vit bulgarve autonomin edhe refuzoj kërkesat e lidhës Prizrenit për më shumë i qoj ushtrinë edhe shkatroj? Po sepse kishte marrë, do me thonë, ishte detyruar me marveshën e Shën Stefani që t'i japë disa tokat shqiptare. Pra dhe këtu shihet ajo për se sa shqiptarët ishin element qeverisës apo dominues në perandorinë Osmani, siç kanë dëshirë disa në paraqesin neve se bashkëqeverisëm. Pra si pas tyre, ne do duhet ta kishim autonomin ton, ta kishim një vilajet, pra ato tri vilajetet të Kosovës, të Janinës dhe Shkodrës të ishin në një vilajet, të pranohej një vilajet, sepse edhe ai një vilajet në aspektin e perandorisë Osmane do të ishte nën autoritetin e perandorisë Osmane. Pra nuk kërkohej shkputja, po kërkohej që tokat shqiptare ta kishin një vilajet, i cili vilajet më vonë, në kushte tjera, pra do të mund të shëndrohi në shtetë. Këtë dinim udhëheqësia e perandërisë Osmanë, realisht tash kemi të bëjmë me perandërinë turke, por e injëruan përshkak se perandëria turke e vazhdoja vazin e vetë, që nga fillimi detyra se cili sultan ka qenë që ta ruaj perandërinë të cilin e ka trashigu, nëse s'ka mujtë me zgjeru. Pra, shënim e ka pas me zgjeru, dhe nëse s'ka mujtë me zgjeru, atër minimum me rujtë. Pra asë si mësë me dhonë asë një pjesë të perandërisë, nëse s'kanë qenë të obliguar, apo të tyruar. Prandaj, shqiptarët kanë qenë të trajtuar njëjtë si popuj tjerë. Tokat e banuara me shqiptarë kanë qenë të trajtuara si njëjtë, ashtu si që kanë qenë të trajtuara edhe tokat e banuara me popuj tjerë. Prandaj, ne nuk kemi pas në i privileqë. Është e vërtet që disa shqiptarë cilët i kanë pranu vlerat Osmane, kanë qenë udhëheqës në perandërinë Osmane, por ata duhet të shikojmë si individ, pra si Osman. Ne kemi pas edhe një Jugoslavi shqiptarë të cilët kanë shërby Jugoslavinë, por ata a mund t'i trajtojmë si shqiptarë? Jo, sepse Ali Shukrijin të zënë. A i ka qenë një njeri që i ka mbrojt interesat e Jugoslavis me theks të veçan të Serbis. Pra, këta Osman të Shqiptar kanë mbrojt interesat e perandëris Osmane me theks të veçan të atyre Turke. Kështu që argumenti se Shqiptarët edhe me lidhen e Prizrenit kanë tregu se janë pjesë e privilegjume e perandëris Turke edhe udheqin me atë perandëri nuk janë të vërteta? Po jo, ne, shiko, kemi pas të bëjmë perandëria Osmane ka qenë kalifat islamik. Pra, ymeti, apo populata muslimane, ka qenë trajtuar njëjtë. Pra, ti si musliman, ke qenë trajtuar si musliman, po jo si shqiptar musliman. Dëmëndon, du të dalojmë aspektin etnik prej ati far religjiasë. Po mirë, atër... Edhe këtë mbledhin e 10 qershorit, përshkak se Sultan Hamiti i dyta, tentonte që ta përdorte elementin islam kundër marveshjes Shën Stefani dhe Kongresit Berlinit të bënte një farë presioni, sepse ke parasysh shekullin 19 ishte tjetër nga shekujt e më pashëm, gazetat ishin gjë e përditshme, pra të drejtat e njeriut, nuk trajtoheshin më si që trajtoheshin shekullin e 17, a zëma po 18 ku ti mushe me ba masakër dhe askush mësme dëgju. Pra, ky
edhe madje i pranoi disa udhëhes fetar të shqiptar, pra të këtyre vilajeteve, por gjithmonë nën kauzën e tij. Prandaj në Kararmanën i ke ato 20 pikat që dominojnë me ngjyrën islamike, pra nga i komiteti, i ashtu quajti komiteti i muslimanëve të vërtet. Por aty është edhe një pikë ku thuhet se, e që unë mendoj se aty është esenca, se ne nuk do ta pranojmë asnjë qeveri, qoftë serbe apo bulgare, zdojmë t'ja një zonin etjera, post Turkisë. Pse? Post Perandorisë Osmane. Sepse ne me gjitha të ishmi adaptu në Perandorinë Osmane. Pra, kishe ti edhe populata dimi, pra ajo populata krishtere e cila pagunte gjizën. Po kishim edhe, pra kishim edhe një populata krishtere kriptokatolike, pra ata që në shtëpi ishin katolik, kurse në pazar ishin musliman. Pa ne ishmi adaptu në këtë sistem të jetës, kishim po flasim vitin 1878, populata Kosovës po thuj se ishë dyfishu për shkak të muhaxherëve. Ata harrojmë se këtu së Serbia fiton pavarësinë këtë kohë. Po, njëhet zyrtarisht, pra, me 1878. Pra, ke parasysh, në Kosovë kishin arë një numër i madh i refugjatëve nga Nishin, tokat e Toplica, pa. Ata kishin arë ashtu si që shkuam ne në 99-ën në Shqipëri, pa kur gjë heq, kush ka mujtë mi shpëtu ropë të shpisë dhe nej plashkë, kështu esenciale. Këtë ko nuk ishte këtu ndihma, nuk kishin ardhë ajfar katolikëri si ishte Risifën, Hacejeri, etjera. Nuk ishin sjell tenda, njerëzit nuk ishte globalizm, nuk ishte banane ndimën e domate ndimën, pra jetohej nga buqësia në njërë direkte dhe blektoria. Zakonisht në këtë kohë, për shembull, kush ka lexuar nga historia jetën e njerëzve në shekullin e 18-19, po 20-ën e dim, pak a shumë e kemi jetu, muji mars deri muji maj për familjet e zakonshme ka qenë një sfidë e mbijetuarit, sepse ato të korrat e, domethënë, pemt perimet e vjeshtës kanë fillu mu hargju dhe janë hargju, janë shpenzu, janë konsumu, pra kanë jetu prej pasules. Pasule ka qenë dieta ditore dhe këto prodhimet e blektorale, pra qumshti apo longin që kemi ne specialitet. Pra kjo ka qenë jeta e njerëzve. Dhe tash ke parasysh vjen për një moment vin një fluks i madh i njerëzve. Një Kosovëri tjetër. Pra këtu kemi një inflacion, kemi një varfëni të shtuar. Nga ana tjetër ata që vinin, ata tregonin edhe tregimet e tyre, se si janë pardhunuar, se si janë vrarë, pra gjithë ato masakrat që kishin pa. Domethënë, popullata e dinte se çka i pret me Serbinë. Prandaj ne jemi me Perandorinë Osmane. Ke parasysh, unë këtë e bëj në analogji me zakonisht me ato farë protestat e tona të vitit 88, kushin banë me në 89, minatorët u futën në zgafel me fotografinë Titës, me parullat rroth lidhja komuniste Jugoslavisë, rroth asnjë bashkimi. Titë avnojnë, Jugoslavinë avnojnë. Po, Jugoslavinë ka që këjnë, po. Pastaj, solidarizimi me ato protesta që vinin njerëz në kam prej Gjilanit, Mitrovicës, Pejës, vinin me fotografi, me flamur të Jugoslavis, vinin me atë flamurin e shqiptarëve me yll, fotografinë e Titës, parulla kryesore ishte Tito Kardeli, Kaqusha Azemi, etjera. Pra nëse shikojmë atë protest nga kjo, thojmë se aty ishte protest për me mbrojtë Jugoslavijën. Po nuk ishte, sepse ne i përdorëm, fillum të i përdorëm ato mekanizma e kohës të cilat edhe i përdorëte Serbia.
Pan protestat atyre solidaritetin Serbin Beogradu, kishte qetnikun me kokarde, afër ti, kishte aty parolat stilit po, nga Gjerdapi deri te Triglavi e tjera, tjera parolat kota. Pra, ta shikojmë nga ky aspekt, kushtet ishin të tila, shqiptarët organizuan një protest për ta rujt, pra atë autonomi. Atë autonomi, 74 të cilën, në të thënë ishin akuzuan, kërkonin kushtetut, kërkonin, jam e atër, jam e luft. Pastaj, po të njëjtit të shqiptarë ishin, që dy vite më vonë, mo nuk kërkonin me parulla Tita Azemi, Kaqusha, si ishte ajo, Tita Kardeli, Kaqusha Azemi, pra në dhetën, po kërkonin pavarësi. Pra po këthejemi te Karamane. Ishte kjo situatë, shqiptarët nuk kishin armatim, kishin dikush në i Martin, në i Kobure, por jo në njërë industriale, gala tjetër ishte një perandëri Osmane që fare ishte, ishte situata me fqi ajo cila ishte, tësh qëfar dhe të bënin shqiptarë. Sigurisht e Bejlert morën pjesë aty, nënshkruan, sepse nga aspekti i perandërisë Osmane nuk ishte të këqia aty asgjë, pra ndaj shtipe shuvari 88-ën ishte prezent, ishin prezent edhe Slovent, por ishin edhe politikanët kosovar prezent të kohës komunist, por të njëjtit këta nuk ishin në protestat e të thënishit, sepse kërkesat ishin tjera. Pra, po të njëjtit këta, kur këto kërkesa u reduktuan nga Abdul Frashë e Sami Frashëri, se mbrapa, si pas mendimit tim, mbrapa lidhjes së Prizrenit, apo truri, ka qenë Sami Frashëri. Kur kërkohet ushtria, kur kërkohen policia, kur kërkohet gjyqësori, tjera, administrata, aty nuk kanë shkrimet e këtyre Bejlerës, Bejlert pra ka qenë udhëhesit komunist, nëse i marëm në analogji të Turqisë. Prandaj, nëse e merë dhe e nxerë kështu në thata, pa ja dhanë pak atë skeletin edhe mishin, sigurisht se, po them edhe njerë protestat e 88-ës mund dalin se shqiptarët kanë qenë për me mbrojt Jugoslavinë e tjera që s'ka pas sigurisht pro forma pra në vizuele kanë qenë, sepse është këndu për është brohërit për Avnojin, është brohërit për Titon, është brohërit për Jugoslavinë e kombeve të komësive e tjera, pra gjitha ato të mirat që i për Jugoslavia në thojza, sigurisht edhe në atë situatë shikojnë e si popull kemi të regu se nuk jemi ndoshta shumë të zgjuar, por nuk është edhe bashkësidimi të sanë. Po, kemi ditë me ju adaptu kohës edhe në basë kohës me reagu edhe mundësive që i kemi pas. Po, ishte përfundur a këtë analogi, do me thonë, nëse në 88-89 nësa maspore Republikë, Federatë, Konfederatë e Jugoslave, po mirë, po që nga... Kemi pas 88-89 kemi pas me mbrojtë Jugoslavijën. Po, autonomi... Po flasëm 88-89 falë, dhëtorit 88, në të dhëtorit, sepse në 89-ën kur është marë, në bas disa muje, kur është u vëtu, pra kur e humbëm atë e që, ma askush s'ka menu për Jugoslavi. Kemi menu pra Republikë, apo shkëputje nga Jugoslavia. E do me thonë, njëti është... 2-3 muj, po të njëti të shqiptarë. Do me thonë, e njëta është edhe, duhet më po edhe lidhja Prizrenit edhe përshkak, jeni inkorporu ato jo shëriati e përëndëri Osmane, sëpse... Shëriati ka qenë pjesë e përëndëri Osmane, aty, nëse ke thonë ti në 89-88, se ne e pranojmë Avnojin, pa në bas të Avnojin ka eksdu e Jugoslavia, pra nëse thuti shëriati, ku që s'po thutë të re, pa, po e siguron në sultanin, se ne do t'jemi Osman, do t'jemi qytetarë të ndërshëm, në thojza, ajo, po e bëjse në atë kosë ka gjistu aj tërmë, e tjera. Pa vetëm se aman në mundëso që ne ta kem një, si me thonë, një hibrid të shtetit, një fart të shtetit. Që nëse në nëtarë me të lartë ju shdukni, atërë në nëmë... Jo nëse të anë, po e dim që dhe ju përshdukeni. Si në këtë ko është quajtur ismuari i Bosforit.
Pa, ne po edhim që Jugoslavia po shkatrohet. Ne po edhim që Perëndria Osmane po shkatrohet. Po të shpëtojmë diçka sipas mundësive që i kemi dhe për shkak se jemi vëllezër. Ju lutem ndihmani, dhe vëllezërit, ta nuk na ndihmuni. Dhe kena hap çat shumë për juve, që po, thot nuk na ndihmuni. Atëherë do të thonë këtë. Ata vezir, siç po thon këta me otomanët, kemi dhon gjithë ata se po vezir po. Se rasker gjithë pra gjithë ata gjithë atë elit, gjithatë mund të kemi bë për Perëndrinë Osmane, të paktën ndihmani tash, por vëllezërit turq nuk na ndihmuan. Po. Njërësht, u e di që ne otomanët që po e përcjellin këtë emision, këto fjalë nuk i pëlqejnë, por kjo është realiteti si pas mendimi tim. Okej, drejton për fund, pasi që në fund të terminit. Po, them se Perëndria Osmane ka manipulu me islamin, me gjihadin. Mësaroj, Sultan Selimi i parë, apo Selimi i vrasht, kur i ka sulmu persianët, i ka sulmu, së pari ka shpall një fetë, po flasëm 1514, me Sheh Ismailin, kur bëhet ai udhëhes i Persisë, pra sultanit të Persisë, është shpall fetva, sepse ai ka qenë shia, si të devijuar, pra Elibejti. Kë si përfaqësues i Ehli Sunnetit, sepse në këtë kohë Perëndria Osmane fillon ta merr ngjyrat sunnite. Deri tash ka qenë sufi. Perëndria, por jeni qartë, gjithmonë kanë qenë sufi. Sa për t'ja shpjegu Imam Trnavës që po shkon në për Sultan Muratin e Panaçana, që Sultan Murati ka qenë sheh sufi, kapiraki. Okej, kemi më shta një temë tjetër me të marë. Okej, drita se e kalu më punë. E kalu më punë. Na nolin, përse ta përdo. Jo, mësi u futu më këtë temë. Fullin badiova të një, po. Po e njëta kjo, kjo Sultan Selimi i parë, kur i sulmon mas 3-4 vjetë me mëllukët suni, që e u theshnin pra gjithë Magrebin, gjithë Afrikën verjore, pra Egjiptin, Tunisin, tjetë, ja, dhe lindjen e mesme, dhe ishin garantus të Mekës e Medinës, po ashtu shpal, spari i obligon uleman me shpal një fetë, se ata po i diskriminojnë muslimanët, dhe Perëndria Osmane shkon pra si shpëtues e islamit, do me thonë, e keshpërdor islamin, edhe ndaj shijave, edhe ndaj sunive, por edhe luftën e parë botnore, që në atë kohë është quajtur lufta e madhe, sepse lufta e parë botnore e merr emnin pas luftës dytë botnore, s'ka pas luftë botnore, prandaj është quajtur lufta e madhe, kundër Anglisë, pra Francës e tjera tjera, organizohet gjihad. Dhe bile, për shkak se kanë qenë aliancë me Gjermaninë, në farë mënyre Gjermant jenë mënu me i paracitë si miqë të islamit. Bile Kajzerin, ju është drejtu si Haji Kajzeri. Pra nda i ke edhe shumë shqiptarë që kanë shku në luftën e parë botërore në kohën në anën e turqëve, për shumë i ki në këtë Çanakkale Bogazia, në të gjirin e Çanakkales, ku jenë vra. Bile dhe kemi kangë folklorike, ku spjegohet lufta Çanakkales, sepse ju në shku në gjihad shqiptarët e Kosovës, e të Shqipnis, ashtu si që po shkojnë sot në ISIS. Po, atërë veç shkurta, do me thonë, lidhja shqiptare Prizrenit, mbetët një nga momentet ma për votë gjuhës Shqipe, sepse... Jo, një, është këq. Këtu Perëndria Osmane, si pas mendimit tim, po ti pranën të kërkesat, nëse jo të tërat, pra nga ato vilajetit të kryon të një vilajet, pas taj, se kishtë edhe kërkesën për një ushtri, dikur 100.000 ushtar, kërkesë, mos ta kishtë e pranu ato, por administratën ta kishtë e pranu në Gjuhën Shqipe, ta kishtë e pranu policinë në Gjuhën Shqipe, pra hibridin atë farën e shtetit,
ne me siguri se do të ishim kaj tjetër në luftën balkanike, do të ishim shumë më të organizuar dhe ndoshta kishim humb territor, por jo aq shumë sa që humbëm për shkak të mos organizimit të cilin na ndaloi pra perëndria osmane. E kështu që kjo tendenca e re që po çujt edhe te neo-otomanizëm që po vjen nga Stambulli, megjithëse më shtanë na duket e mirë, po do të puna tika sa po paguën. Është vërtet tika. Tika është kjo agjensioni që merret me kultivimin e kulturës turke në Rumani. Është ai di turka. Po, tash vërtet sa po paguën ata dhe edhe ne po bëhemi miq me Ankara. Osman. Po. Okej, drejton faleminderit shumë. Po. Ne me gjithatë, ta them këtë për fund, ne me Turqinë jemi mik. Domthonë Turqia është njëri nga shtetet që e parë që na kanë njoft. Kemi shqiptar shumë atje, jo për NATO, jo, po është shteti i parë që na ka, ndërt parët që na ka njohur. Pra është shtet mik, kemi një pjesë të madhe të familjes tonë që jetojnë atje. Unë për veti kam halla, tezet e tjera të tjera, fëmijët e tyre dhe i përshëndes. Pra mos ta ngatrojmë shtetin modern turk me perandorinë osmane, të bërat në perandorinë osmane. Ok, detonë se kalim këtë terminet, kaqë, sepse e në fund edhe mund të ndome me që të qyqimi nga Rokum TV, veç të përkujtaj që intervjisen, do të keni mundësi me ndëgju edhe rishqyqu gjatë ditës së nesën më gjaz edhe në Facebook faqën të Radio Urban FM. Pjolla me One Republic, where I go.